Kur isha në punë ajo më tradhtonte, nuk mund ta duloja. Unë kisha frikë se ajo do të më linte mua, por më shumë frikë kisha se do të më merrte fëmijët, pasi më ka ndodhur edhe një herë më parë. Unë kam një vajzë nga një martesë më parshme që më është marrë pas 9 vitesh pas divorcit. Kisha frikë se edhe në këtë rast ndarje nga gruaja ime do të më merrnin fëmijët për shkak të problemeve të vogla që kam pasur me ligjin. Unë nuk do të isha në gjendje të jetoja pa to. Teksa vriste të shoqen. Djali 4 vjeçar dhe vajza 3 vjeçare ishin duke fjetur në dhomën tjetër. 44 vjeçari ka përdorur dyfika për ta vrarë gruan, duke i shkaktuar 7 flag. Kur tehu i parë u fye, ai mori një thik të dytë për të përfunduar vrasjen. Ka qenë ai vetë që ka telefonuar policinë, të cilëve u tha që kishte vrarë gruan e tij dhe të shkonin në shtëpi, por të mos zgjonin fëmijët. Në shoqërinë shqiptare dhuna në familje shfaqet në të gjitha format e saj, deri në ekstrem si vrasja bashortëve, prindërve apo fëmijëve. Edicionet e lajmeve çdo ditë raportojnë për ngjarje të reja. Familje të tjera të cilat vendosin të shkojnë drejt hapit final për të kthyer tek Zoti përsëri, antar të familjes përmes vrasjes. Vllai që vret vëllain për një riptoke, çështjet e pronësisë dhe zotërimit të pasurisë, burri vet gruan për shkak të xhelozisë. Djali që vret baban në gjendje të dehur, çdo ditë histori plot trishtim, dalin nga vatra më ngrohtë njerëzit, familja. 45 vjeçari Petrit Marku i ka marrë jetën vëllait për një konflikt pronësie që zgjaste ndër vite. Një 16 vjeçar u arrestua nga agjentët e seksionit të vrasjeve në policinë e Tiranës, pasi vrau me çifte baban e tij. Mirri ka qelluar për vdekje me thik babain e tij 65 vjeçar. Mësohet se viktima është Ferit Çota, i cili ka marrë disa goditje me thik, ndërsa njëra i ka prekur edhe zemrën duke i sjell vdekjen e menjëhershme. Gjinovefa Vava dhe Elsa Vava, 77 vjeç dhe 72 vjeç, janë torturuar gjatë natës së të martës në shtëpinë e tyre dhe më pas janë mbytur me qese plastmasi në kokë. 44 vjeçari Pierin Pietri mbyti me jastëk ish bashkëshorten e tij Lindita 37 vjeçare dhe më pas u vetvar në traun e tavanit të shtëpisë. Krimi brenda familjes godili këtë radhë në qytetin e Shijakut, ku bashkëshorti ka vrarë me armë zjarri gruan e tij. Krimi brenda familjes mbetet një vatër e nxehtë që prodhon diskutime dhe raportime të reja çdo ditë. Në programin Ky është vendi im të gazetarit Klodian Karaj në Channel One, sociologët kanë analizuar situatën sociale dhe transicionin shoqëror që ka kaluar Shqipëria për të analizuar shkaqet e bilanceve tragjike brenda familjes. Vlerat e shoqërisë demokratike nuk janë konsoliduar. Në këtë periudhë, si thua, shpërdorja vlera të më pashme dhe periudhë kur vlerat e shoqërisë së re janë të brishta, mundësia e njerëzve për krime është e madhe. E dyta, krimi në shoqërinë shqiptare është ndërruar një farë sporti. E themi keqardhje një farë sporti, sporti të rëndë, sporti të shumëtuar. E treta, ndodhë që në shoqërinë shqiptare nuk funksionon sistemi i drejtësisë. Të kryesh një vrasje, gati-gati është më lehtë ta kapërcesh sistemi drejtësisë sa po të vjedhësh një lopë, ose të vrasësh një lopë. Sepse për lopën të paguash vlerën e mallit, për njërin nuk paguam vlerën e mallit. Lufta me këtë nuk është vetëm me anë të ligjit. Mua vjen keq që fare pak shumë afër jemi kur u agravuan, si thua, masat dhe penalitetet ndaj atyre që dhunojnë, përdhunojnë dhe bëjnë krime mbi gratë dhe numri krimeve në shoqërinë tonë vazhdon të rritet. Kjo do të thotë që ose ligjet janë të paqarta për njerëzit, po s'besoj që është kjo kryesore, ose efekti i tyre në ndërgjegjen juridike, në ndërgjegjen humane të meshkujve tan, ka shumë pak ndikim. Jemi larg ndërtimit të një shteti ligjor, jemi akoma në pelenat e një shoqërie konservatore të alambikuar ku përzihet morali i vjetër me traditën, me zakonet, me ligjin, dhe ky aliazh i ngatëruar i shoqërisë tonë është një nga burimet kryesore që sjell krimin migrant në shoqërinë tonë. Gert Hoxha, gjyqtar në gjykatën e Tiranës, a deklaruar në programin Ky është vendi im se deri në shtatorin e vitit 2014 janë raportuar 166 çështje të reja. Nëse do të flasim konkretisht për vitin 2013, në gjykatën e Tiranës janë regjistruar si çështje të reja 164 çështje, kanë qenë të mbardhura 12,
dhe kanë përfunduar 123 çështje. Ndërkohë që në vitin 2014 deri në 30 shtator 2014 kemi të regjistruar 166 çështje, do të thotë që kemi edhe një tremujor tjetër, kështu që do të kemi patjetër një rritje të lehtë, po jo shumë të madhe, të veprave penale të dhunës në familje, nga cilat gjykata ka përfunduar 161 çështje me vendim përfundimtar. Dënimet më të shumta janë dënime me burg, edhe po u bëjmë dije se në vitin 2014 nga 161 vendime të thëna deri në 30 shtator 2014 vetëm 14 vendime janë dhënë dënime me kusht, janë dënime alternative, pjesa tjetër janë dënime të rënda. Dhe duke patur parasysh nëse për veprat që janë shoqëruese apo paraprirëse janë 6 vendime, gjithsesi 20 vendime me kusht. Kështu që do të thotë që edhe dënimet janë të ashpra, janë dënime me burg. Ndërkohë që në vitin 2013 kemi 49 vendime me kusht, 27 vendime për vepra sekondare me kusht dhe pjesa tjetër nga 123 vendime janë dënime me burgim. Ndërsa zëvendësministra e Brendshme Elona Gjebreja theksoi se në të shumtën e rasteve të vrasjeve brenda familjes viktima mbeten gradë të miturit. Gjatë periudhës janar shtator 2014 janë evidentuar rreth 3094 raste të dhunës dhe krimeve të tjera të ndodhura në familje. Në këtë shifër përfshihen vrasje, braktisje të miturve, marrëdhënie seksuale, shtrëngim bashkëjetese kështu me radhë. Jam plotësuar ndërkaq nga policia rreth 1882 kërkesë padi për urdhra të menjëhershëm mbrojtje apo urdhra mbrojtje. Në lidhje me analizën e situatës shoqërore që ka kaluar Shqipëria, gjendjen psikologjike të viktimave dhe abuzuesve dhe këshillat për një komunikim të ngrohtë familjar, ne jemi takuar me psikoanalistën Jetona Myteveli. Miq të One Morning, përshëndetje. Sot në fakt kemi bërë një hapje speciale sepse jeni në praninë e psikoterapistes Jetona Myteveli. Përshëndetje Jetona. Faleminderit që jemi ne. Përshëndetje, mirë se erdhët. Jetona, cili është shkaku që shtyn një njeri të vras një njeri tjetër që është i gjakut të tij? Faktikisht që në mëngjes që ta nisim me këtë temë është pak e vështirë edhe për të hyrë në botën e kësaj teme dhe krijon një lloj emocioni që mbase nuk është shumë pozitiv për ta nisur ditën, por e rëndësishme është që ne të jemi të bëjmë fjalë gjithmonë për të rregulluar marrëdhëniet brenda familjes, duke vendosur në qendër komunikimin. Absolutisht. Unë të përgëzoj për zgjedhjen dhe adresimin e kësaj çështjeje, sepse është e rëndësishme dhe faktikisht sot në realitetin shqiptar ka shumë dhunë. Dhe ajo që unë do doja ta përkufizoja bisedën, do ta çoja në një nivel më poshtë, jo direkt tek krimi, por tek dhuna. Dhuna ka disa elementë dhe krimi është mbase akti më final i një dhune të ushtruar ndaj një njeriu tjetër dhe brenda familjes apo brenda të njëjtit gjaku. Më fal që ndërpresit tona, mund të jetë ndoshta krimi jo gjithmonë pasojë e një dhune të vazhdueshme, si psikologjike, si fizike brenda familjes, ndoshta edhe një moment spontan, një situatë të tensionuar, një formë reagimi. Jo më e mira, sigurisht. Okej. Okay. Unë do doja që të shkoja në faktin që të shihnim dinamikën e ushtrimit të dhunës. Mund të ketë akte kriminale pamenduara dhe për arsye të një momenti të caktuar, përmes le të themi menaxhimit jo të mirë të një impulsi negativ, duke patur parasysh ka disa elementë që të çojnë në një akt të tillë dhe sipas Farrington ai vlerëson tre elementë, vlerëson zotërimin apo pasurinë e diçkaje dhe faktikisht ky është një element i ri për shoqërinë shqiptare, sepse ne vim nga një periudhë gjatë komunizmi ku prona private nuk ishte një element i zakonshëm dhe sot i njeriu shqiptar. Dhe sot ne duam secili prej nesh do të jetë pronar, do të zotërojë gjëra dhe do që ti le të themi të shfrytëzojë në mënyrë më të mirë këto prona për përfitim. Ky është një element. Elementi i dytë ka të bëjë me një status në shoqëri dhe ky është një element sërish tjetër që është mjaft evident në shoqërinë tonë, që ne duam të kemi një status dhe duam të identifikohemi me statusin që kush jemi ne. Dhe treta është nevoja për një lloj eksitimi apo për një lloj energjie pozitive.
Dhe kjo është më evidente, manifestohet më shumë tek popullata, tek njerëzit që janë më të varfër. Të varfrit mendojnë që një eksitim i madh do t'ju jap atyre një ndryshim të madh të cilësisë së jetës, ndërkohë që ajo nuk zgjat shumë, por këto janë sipas Farrington tre elemente që çojnë njeriu në krim. Ajo që mua më shqetëson dhe ajo që unë shoh në realitetin tonë është dhuna. Dhe unë e konsideroj krimin një akt më final të dhunës, por unë mendoj që njerëzit në Shqipëri ushtrojnë dhunë në mënyrë sistematike. Dhe duke ushtruar dhunë në mënyrë sistematike, zhvlerësohet edhe kuptimi i krimit në një moment të caktuar, duke marrë parasysh edhe, le të themi, një veprim final. Unë do doja që t'i kthehesha diku më thellë ose mbase në një moment më të parë që ku fillon, pse ka kaq shumë krim dhe pse ka kaq shumë krim brenda familjes. E rëndësishme është që nga momenti se si ne edukojmë fëmijët. Në momentin që fëmijët edukohen, ata marrin dashurinë, nëse ka dashuri, por nëse ata shohin që prindrit zihen, fyen me njëri tjetrin, që babai fyen vllan e tij, apo ne shikojmë që ushtrohet dhun, fëmijët e integrojnë në këtë dhun. Ky është një element dhe ata kur rriten janë të gatshëm që të bëjnë diçka të tillë. Një fazë tjetër e rritjes së njeriu është ajo faza e frenimit, ku modifikohen sjellje të caktuara si pasojë e asaj që ne e quajmë dëshkim apo inkurajim. Pra, prindrit kanë një rol të rëndësishëm në modifikimin e sjelljeve të fëmijëve dhe le të themi të adultëve të shoqërisë shqiptare. Në mënyrën se si ata i ndëshkojnë dhe se si ata i inkurajojnë për sjellje të caktuara, ato bëhen bazë e modeleve të sjelljeve që këta manifestojnë në momentet kur ata janë të rritur, në shoqëri, brenda familjes, në shkollë. Si është stimulimi për të mësuarit? Ata fëmijë që orientohen drejt shkollës, ata kanë më pak tendencë për të bërë akte dhune, sepse energjinë e orientojnë drejt të mësuarit. Ndërkohë që fëmijë që nuk orientohen drejt shkollës, drejt rezultateve në shkollë, ata kanë më shumë potencial për të zbrazur energjinë e tyre në një mënyrë tjetër. Për të rinjtë është punësimi, ose varfëria do ta quaja unë në të rësi. Varfëria ndikon në mënyrë direkte tek sjellja e njerëzit. Papunësia dhe kushtet e tjera, abuzimi me alkoolin apo me drogat të caktuara, e bën njeriu të paaftë për të kontrolluar sjelljet e tij. Dhe në atë moment, ai mundet të shkojë të realizojë dhe një sjellje në bazë të një impulsiviteti që ka të bëjë me mungesën e një të menduari, të një procesi të menduari të zhvilluar mirë, mungesën e reflektimit të mirë dhe të vendimarrjes. Ne mjaft herë vëmë re që njerëzit veprojnë pa menduar, pa reflektuar për pasojat e asaj që do ndodhë, dhe pasi ndodhë, njerëzit bëhen pishman, njerëzit pendohen për atë që kanë realizuar. Ndërkohë që në qoftë se ne rrisim një shoqëri që është e aftë për të patur një proces mendimi kritik, realist të mirë, një moment reflektimi mbi çfarë janë pasojat e asaj që unë po krijoj duke vepruar në këtë mënyrë. Çfarë un po nxis ose çfarë un po shkaktoj duke vepruar në këtë mënyrë dhe procesi i vendimarrjes. Mendoj që ne jemi një popullat mediterane dhe karakterizohemi nga një impulsivitet më i lartë. Dhe periudha e tranzicionit në të njëjtën kohë ndikon, le të themi, ka ndikuar në një tronditje të sistemit të vlerave. Të rinjtë, fëmijët, familja, sistemi i vlerave ka ndryshuar mjaft dhe nuk ka një referencë. Edhe besimi fetar që shumë herë ndikon në modelimin e sjelljeve të njerëzit, ende në Shqipëri nuk ka atë fuqi për të mirë edukuar apo për të krijuar qytetar të maturuar. Mendoj që është shumë komplekse le të themi realitetin në të cilin stimulohet dhuna në Shqipëri. Ne mund të jemi vetëm në trafik dhe shikojmë se sa herë bie boria. Mund të shikojmë mënyrën se si qarkullojnë makinat dhe e ndihet dhuna që në qarkullimin e makinave. Jeton ato sjellje të korrigjueshme?
Absolutisht. Absolutisht mund vetë korrigjohet njeriu, sepse të gjithë ndoshta që jo vetëm ata që na ndjekin, por ndoshta edhe unë edhe ti, ndonjëherë ka momente ku ne reagojmë në mënyrë agresive. Si duhet të vetë kontrollohemi? Ka në qoftë se ne do të shkojmë tek parandalimi apo tek edukimi sjelljeve të le të themi të maturuara, kam shumë mënyra për ta realizuar atë. Ajo që mua më shqetëson duke jetuar këtu është edukimi i të rinjve. Edukimi i të rinjve, ne vim një shoqëri që shumë herë i shohim gjërat bardhësi. Më do ose më uren. Dhe këtu duke patur këtë lloj ekstremiteti të vlerësimit të situatës, dhe zgjedhjet tona janë të tilla. Unë të dua të përqafoj, të puth, nëse të urej unë të vras, ti nuk ekziston më. Dhe kjo, unë mendoj që e rëndësishme është që ne duhet të zhvillojmë një mënyrë për të diferencuar situatat. Pra, le të fusim disa ngjyra. Unë nuk të dua. Unë nuk të dua, por nuk kam nevojë të të urej. Ti nuk je me mua, po ti ke të drejtën për të jetuar. Një moment tjetër është koncepti për jetën e njeriu. Kush sa vlerësohet jeta e njeriu sot? Ne jemi aq të uritur për të pasur gjëra, për të zotëruar gjëra dhe harojmë atë që është primare, që është vlera e jetës dhe vlera e njeriu. Në fakt, duke të bërë një ndërhyrje të shkurtër, jetona te kjo që that. Pra, ne nuk njohim ndjenjat të mesme, vetëm të kundërta, duke marrë shkak ndoshta edhe nga ngjarjet e fundit që kanë ndodhur, vrasja e vajzës në Vlorë, nga një refuzim i një lidhje dashurie. Pra, duket sikur jeta ka filluar të zhvlerësohet. Ne faktikisht vrasja është bërë diçka shumë e thjesht. Ndoshta na është rrahur veshi shumë, sidomos nga raportimet që ka bërë policia, pasqyrimet që bën media. Ka disa grupe lidhjesh apo relacionesh të cilat janë më të ekspozuara ndaj këtij fenomeni të dhunës dhe mos të shkojmë deri tek vrasja. Dy momente do theksoja. Është mirë që media bën punën e vet dhe i prezanton këto rastet, por faktikisht do ishte shumë mirë që media gjithashtu të prezantonte edhe raste pozitive. Edhe raste kur situata të vështira janë zgjidhur në mënyrë të paqtë, me mirëkuptim dhe njerëzit kanë gjetur mënyrën për ta vazhduar jetën. Këto do ishte reflektimi im i parë. Mediat mund të luajë një rol shumë të mirë për të promovuar modele sjelljes të reja, për të promovuar një diferencim ndryshe të situatës. Unë jam shumë dakord me ju kur referoni rastin e një lidhje dashurie, e një martese, tradhtia konsiderohet me zhbërjen e saj dhe me shumë herë me, le të themi, dhunimin e partneres, kryesisht femrave në këtë rast që janë edhe seksi më i dobët. Ajo që vjet re, siç e thash edhe më lart, është dëshira për të posesuar. Dhe ne ende jemi një shoqëri maskuliste dhe burrat, fëmijët rriten ende me idenë që ata meritojnë të kenë atë që ata dëshirojnë. Ata rriten në këtë mënyrë dhe derisa rriten me këtë mënyrë, ata shohin prindrit që ushtrojnë dhunë ndaj mamave të tyre dhe e marrin këtë si një model sjelljeje. E marrin këtë si një model sjelljeje dhe refuzimi për një lidhje dashurie shkon aq thellë në egon e tyre sa ata e kanë shumë të vështirë për të pranuar një humbje të tillë. Ndërkohë që ne duhet të kultivojmë modele të reja të menaxhimit të situatave të dështimit apo të humbjes. Ne mësojmë më shumë si qenie njerëzore nga dështimi dhe nga humbja. Me individin se si e përballon një ngjarje apo me influencën dhe ndikimin që ka shoqëria. Ato lidhen në këtë rast. Ato lidhen të dyja. Shoqëria ndikon shumë në modelin e sjelljes dhe në sistemin e vlerave dhe të normave, në sistemin e rregullave. Shumë herë mund të jetë shoqëria që influencon një sjellje të caktuar të një individi. Presioni dhe nëse jetoj në komunitete të vogla, presioni i shoqërisë është ndonjëherë më i madh se sa mbasi dëshira e vetë individit. Ka patur raste, më lehtë të shkëputem në veri, për gjakmarrjen ku ka patur të rinj, meshkuj të rinj që nuk kanë dashur ta vazhdojnë lojën e gjakmarrjes dhe ka qenë presioni i familjes dhe i shoqërisë që ai duhet ta ndërmerrte këtë akt. Pra ne në një farë mënyre jemi të lidhur me shoqërinë, me normat në të cilat ajo funksionon dhe çfarë pret shoqëria prej nesh. Në të njëjtën kohë kur bëhet fjalë për një lidhje dashurie, mendoj që është më shumë në nivelin individual, në nivelin personal, është më shumë e lidhur me aftësinë për të përballuar një humbje dhe për ta menaxhuar mbasi diçka që mund të konsiderohet si një refuzim.
refuzimi sigurisht nuk janë kaq të thjeshta. Absolutisht, janë shumë komplekse. Nuk mundet që të vendosim vetëm një etiketë, por sepse ato kanë një lloj kanë parë ngjarje nga afër në fakt vetëm një background. Çdo individ ka paketën e vet, mënyrën se si është rritur, mënyrën se si është edukuar, kushtet sociale ekonomike, kanë të bëjnë besimet e tij si dhe personaliteti. Ka teori që bazohen edhe te genet, që nënvizojnë peshën e geneve për një sjellje kriminale apo predispozitën për të ndërmarr akte kriminale. Ndërkohë ka dhe teori të tjera që nënvizojnë më shumë aspektin mjedisor, ku rritemi ne, cilat janë marrëdhëniet njerëzore, si kultivohemi ne për të ndërvepruar me njëri tjetrin, për të krijuar lidhje me njerëzit dhe si ti mirëmbajmë ato lidhje, si ti forcojmë, por edhe si të pranojmë një humbje. Këto janë dy, le të themi, grupet kryesore të teorive. Sot, ajo që theksohet më shumë është kombinimi i bazës genetike me mjedisin ku ne jetojmë, ndërveprimi i këtyre dy faktorëve janë baza e sjelljes që njeriu reflekton në shoqëri, veçanërisht kur bëhet fjalë për aktet kriminale. Unë asnjë mënyrë nuk do isha në favor të thosha që ne jemi një shoqëri që kemi një bazë genetike që na orienton drejt kriminalitetit, absolutisht jo, por mendoj që mjedisi social, tranzicioni në sistemin e vlerave, tranzicioni shoqërisë në sistemin e vlerave, në kuptimin e jetës. Unë mund të tëftoja që të bëje një sondazh se çfarë ka vlerë, ç'i kupton jeta për njerëzit sot në Shqipëri. Dhe mbase kush është vlera e jetës, dhe mbase do dëgjosh që shumë prej tyre do thonë unë do doja një makinë, jeta ime lidhet me makinën, lidhet me një shtëpi, lidhet me një shtëpi në plazh, me një vil, mbase me një diplomë, por mbase nuk do ke një kuptim më të thellë që lidhet me ata vetë. Sipas Franklin, jeta e secilit lidhet me kuptimin që ne i japim jetës sonë. Frankl ka shkruar një libër në kërkim të kuptimit të jetës për të burgosurit në burgjet naziste. Dhe ai e kishte përjetoi vdekjen në mënyrë të përditshme, duke parë se si njerëzit merreshin dhe digjeshin, dhe duke parë edhe se si njerëzit që mbeteshin gjallë, le të themi, e shtynin, e shihnin vdekjen do ditë dhe përqaseshin, përballeshin me të. Dhe thelbi i mesazhit të tij është që ne e gjejmë kuptimin e jetës brenda vetes. Çdo gjë materiale na ndihmon për të patur një jetë cilësore, por ajo që në fund na mbetet jemi ne. Dhe është vërtet. Aftësia ose luksi për të bërë zgjedhjet tona, për të bërë zgjedhjet tona edhe në momente më të vështira, është ajo që na bën ne unik dhe ajo që ne si shoqëri duhet të kërkojmë. Unë kam bërë një studim të vogël për profilin psikologjik të popullatës shqiptare dhe elementi që dalin të rëndësishëm janë mungesa e një kuptimi të jetës, por edhe durimi. Dy element që unë dua t'i nënvizoj dhe dua t'i theksoj sot, sepse durimi në të njëjtën kohë ka të bëj me aftësinë për të menaxhuar një situatë me qetësi, për të planuar edhe diçka që mbase nuk është në favorin ton dhe nuk mbështet pritjet tona, por durimi në të njëjtën kohë na jep kohë ne, dhe nëse ne kemi zhvilluar aftësi të mira të arsyetimit, të reflektimit, për të ndërmarrë veprime që janë në favor të qenies tonë si individ, të secilit prej nesh, unë nuk mendoj që të realizosh një krim ta zbukuron jetën. Dhe njerëz që përfshihen në atë situatë, sigurisht që kanë një jetë akoma më të vështirë dhe post dhe pas këtij akti, ata nuk kanë qetësi, nuk kanë qetësi. Absolutisht. Ndos një zgjidhje. Ose nuk mendo. Është një zgjidhje afatshkurtër, e pamenduar mirë dhe me pasoja afatgjata për mirëqenien mendore, psikologjike, ekonomike dhe mbase shoqërore të individit që e realizon atë. Duke u përqendruar prapë tek raportimet e policisë, disa nga relacionet familjare, të cilat janë më shumë të ekspozuara ndaj krimit, kanë qenë vëllezërit me njëri tjetrin. Bëhet fjalë kur jetojnë në familje të ndara, le të themi vrasja e prindërve kur janë në moshë të madhe nga bindjet e tyre, zakonisht në gjininë maskullore, por gjithashtu edhe burri ndaj gruas. Pse këto marrëdhënie janë më të ekspozuara ndaj krimit? Faktikisht familja është ajo bërthama e shoqërisë. Dhe
marrëdhëniet brenda familjes janë marrëdhëniet të cilat kanë një mori, një kompleks ngjyrash dhe një mori dinamikash. Sigurisht që ne, siç e përmenda më lart, çështjet e pronave dhe çështjet e ndarjes së pronësive mes vëllezërve sot janë mjaft të ndjeshme. Burim konflikti. Janë burim konflikti dhe në të njëjtën kohë unë do doja që këtu sërish ka një rol për të nënvizuar sërish tek popullata që kush është kuptimi i një ripi toke. Lidhet kjo me vlerën e acaj ripi të tokës që ata grinden dhe në fund përfundon me një vdekje apo me më shumë, apo ka kuptim vetëm lëndimi i egos të tyre dhe mungesa për të gjetur një zgjedhje të zgjuar, paqësore dhe me mirë kuptim. Ne mendoj që kemi një sfidë brenda familjes për të zhvilluar këtë lloj komunikimi. Kjo ka një sër elementësh, lidhet me modele që kam familja, se si familja ndërton komunikimin. Dhe unë mendoj që ende familjet tona nuk komunikojnë dhe nuk kanë një reflektim të brendshëm të thellë. Ne raportojmë, kemi familje që raportojmë, isha këtu, vajta këtu, bëra këtë, por nuk marrim kohën për të reflektuar, për të ndarë edhe emocionet tona. Ne jemi shoqëri që veçanërisht burrat nuk duhet të jenë shumë të ndjeshëm, nuk duhet të reflektojnë emocion, nuk duhet të ankohen për humbjet, nuk duhet të ankohen që mbetën pa punë, nuk mund të ankohen, duhet të jenë të fortë. Por ajo fasadë fortësie mban gryen dhe e bën shumë të brisht. Dhe në një moment dëshpërimi, këta njerëz reagojnë. Ajo që unë do doja të thosha është edhe fakti që shumë herë problemet fillojnë dal nga dal. Dhe kur rriten, ato shpërthejnë në mënyrë të tillë. Dhe në qoftë se ne do kemi një komunikim të shëndetshëm brenda familjes, mbase në qoftë se familja nuk ka mundësi ta ketë komunikim, të kërkojë asistencë për të arritur, për ta zhvilluar këtë lloj komunikimi, ne do kishim shumë më shumë mirëqenie brenda familjes, shumë më shumë mirëkuptim, mbase jo aq shumë dashuri eksituese në ato festat e arbuara me kërcime, me këndime, por do kishim mbase një marrëdhënie më të qëndrueshme, më të maturuar, ku nuk do ketë shumë surpriza jo të mira. Mendoj që kjo është e para. E dyta, kur bëhet fjalë për brezat, gjithmonë ka tension midis brezave. Kur bëhet fjalë për prindrit dhe të rinjt, kur ka shumë, në psikologjinë e quajmë edhe atë që duhet të vrasësh idhullin, ose duhet të vrasësh baban që të bëhesh burr. Po faktikisht ky akt është një akt psikologjik, nuk pritet që ky të jetë një akt fizik. Nuk ka nevojë që të realizosh një akt fizik për të rritur, për të bërë burr. Mendoj që problematika sërish e pronave ne na mungon një kulturë e zgjidhjes së çështjeve të pronave me paqe. Me anë të gjithë instrumentave që ekzistojnë, me anë të testamenteve, me anë të kontratave të mirë përdorimit. Një mungesë anave ligjore të shtetit. Mendoj që ka nevojë për një rritje të ndërgjegjësimit të njerëzve për mënyrat, instrumentat që mund të përdoren për zgjidhjen e këtyre problemeve të pronësisë. Mendoj që është një ngërç, përveç kompleksitetit që ka çështja e pronave faktikisht në Shqipëri, ende nuk janë zgjidhur, përveç varfërisë dhe gjendjes të vështirë ekonomike të shoqërisë, dhe fakti që njerëzit nuk dinë mënyrat se si mund të zgjidhen këto çështje, për të gjetur një zgjidhje të mesme që të kënaqë të gjitha palët, jo në optimumin e tyre, por të bërë një zgjidhje ku negociohet dhe bie dakord. Dhe nga ana tjetër duhet të kultivojmë dëshirën për të parë mirë edhe atë që ne nuk e duam ose atë që nuk është në anën tonë. Ende dëgjohet shpreha që merrja aty atë që i ke dhënë pa më mos mi pas gjë. Kjo shprehje kam përshtypjen që do mbetet sepse shumë gjëra lidhen me historinë dhe me traditën, por ne duhet të dalim përtej saj. Duhet të shikojmë që si të bashkojmë ato burime që kemi për të bërë dhe më të pasur, për të patur një jetë më të mirë. Ndoshta edhe zbeja e lidhjeve apo unitetit familjar, ndryshime i modelit të jetesës kanë ndikuar që marrëdhëniet familjare disi edhe në familje të cilat janë të mbyllura. Ne sigurisht, edhe unë personalisht shihem më rrallë me vllain tim në ditë. Ndikon kjo ndoshta edhe në zbejen e kësaj ure komunikimi? Faktikisht, gjithë popullata shqiptare kalojnë një proces traumatik.
në vitet 90 me ndryshimin e sistemit, e cili shkërmoqi në mënyrë të dhunshme sistemin e vlerave. Dhe ajo që ne duhet të dimë është që të gjithë ne ndërtohemi nga këto modele sjelljesh. Ne ndërtohemi nga konceptet. Dhe në momentin që mua më humbi konceptet, vlerat, unë do gjej diçka tjetër që ta mbush. Dhe nuk për mua nuk ka shumë rëndësi nëse ti je shef vllajin tënd çdo ditë, por ka rëndësi cilësia e marrëdhënies që juve keni me vllajin dhe sa kohë ju merrni për të sqaruar çështje që janë delikate dhe të ndjeshme për ju të dy. Ne kemi vim nga një traditë ku kemi jetuar të gjithë bashkë, ku nuk ka qenë lehtë, por lloji i problematikave ka qenë ndryshe. Ka qenë menaxhimi një banje nga 3 kurora apo menaxhimi për të larë rrobat në ato kushte, por janë kanë qenë çështje minimaliste dhe në fund të fundit të gjithë mbeteshin në të njëjtat nivele, të gjithë do laheshin, të gjithë do shkonin në banjë. Ndërkohë që sot orientimi sërish dhe mua kjo më shqetëson, orientimi drejt materiales. Orientimi drejt materiales ka zhvlerësuar kuptimin që kush jemi ne si njerëz. Orientimi drejt statusit, drejt fasadave, drejt imazheve të bukura, por mbase boshe nga brenda, drejt personales, çdo gjë që na përket vetëm ne. Ne jemi bërë shumë individualist. Kjo nuk ka asgjë të keqe të jesh individualist. Nuk ka absolutisht asgjë të keqe të rritesh, të jesh ambicioz. Por duhet të, në momentin që ti fillon të ndërveprosh, duhet të dish se deri ku mund të shkosh. Mendoj që ne duhet të bëhemi dëgjues të mirë të njëri tjetrit, të dëgjojmë me vëmendje, të mundohemi të kuptojmë se çfarë na thot babai, nëna, motra, vllai, të mundohemi ta kuptojmë dhe jo ta kodojmë në mënyrën tonë, ta çkodojmë në mënyrën tonë. Në fakt ne kemi filluar flasim më shumë, dëgjojmë më pak. Si të thonë një shprehje, unë të dëgjoj për të pritur radhën për të folur. Ne kemi mendjen që çfarë do themu unë herës tjetër dhe shumë herë vi me paketat tona. Kjo është e kuptueshme, edhe psikologjikisht njihet që secili dëgjon atë që ka dëshirë të dëgjojë. Unë selektiv. Unë do doja që ne të mundohemi të stimulojmë dhe të zhvillojmë një mënyrë të dëgjuari aktiv, të mundohemi të dëgjojmë dhe të kuptojmë atë që na thot njeriu ynë i shtrenjtë, njeriu ynë i dashur, partneri ynë, gruaja, babai, nëna, vllai dhe rita rikonfirmohemi nëse nuk ndihemi rehat e kemi kuptuar apo jo, dhe të marrim kohën tonë për të reflektuar. Dhe vendimarrjen ta bëjmë pasi të kemi marrë kohën për të reflektuar. Të mos ngutemi për të vepruar, çdo gjë ka kohën e vet. Të mos ngutemi për të vepruar para se të kemi kaluar procesin tonë të menduarit. Dhe të mundohemi t'ju japim vlerë gjërave. Në fund të fundit, çdo gjë materiale është provuar në botë, në vendet e zhvilluara, ne nuk hymë në ato vende. Që lumturia, njerëzit vinë të lumtur, bëhen të lumtur, deri në një moment paraja ndikon deri në një sasi të caktuar. Për një familje amerikane, nëse ata burri merr $60,000 në vit, rritja e rrogës mbi këtë nuk ndikon në nivelin e lumturisë. Lumturinë e sjellin marrëdhëniet njerëzore, ndërveprimi që ne kemi me njerëzit tanë. Dhe njerëzit tanë janë gjëja më e vyer që ne kemi. Dhe ajo është diçka që nuk kthehet pas. Materialet vetëm dhurohet, nuk blidhet as nuk shitet. Materialja sot e kemi, nesër nuk e dim se çfarë ndodh. Kështu që le të mundohemi që të duam më shumë njëri tjetrin dhe ta kuptojmë më shumë njëri tjetrin. Pak na dha disa këshilla shumë të vyera duke paraprirë edhe pyetjen në radhës që ishte nëse kemi në shtëpi, në familje, një person i cili në fakt është më gjak nxehtë se të tjerët, është më agresiv, si do të cilëmi me të? Okej, jeta e marrëdhënies njerëzore janë shumë komplekse, mbase nuk ka një recetë specifike, por shëndeti i familjes është edhe sigurisht ndryshon nga individi në individ. Ne, nuk janë dy absolutisht. Shëndeti i familjes varet nga shëndeti i marrëdhënies së të gjithë anëtarëve në familje. Nëse dikush është më impulsiv dhe familja e di këtë gjë, do doj më shumë mirë kuptim për pjesën që ka vend për të patur më shumë mirë kuptim, por në të njëjtën kohë do doj dhe më shumë durim. Më shumë durim për t'i kultivuar dhe atij njeriu atë durim. Mendoj që ne të gjithë testojmë edhe njerëzit rreth rrotull dhe veçanërisht në familje. Dhe kush është më impulsiv, provon që të marrë mbase diçka më shumë përmes impulsivitetit, përmes nevojës për të patur diçka tani ashtu siç e do ai, ndërkohë që e rëndësishme është që të kuptohet vlera.
për kush është vlera e kësaj gjëje të rëndësishme. Dhe ne, atë që duhet të kuptojmë tek njerëzit tanë, është sa e rëndësishme është ky objekt, kjo sjellje, kjo marrëdhënie për individin. Dhe të mundohemi të mos dëmtojmë ato që janë shumë të vëra. Të japim vlerë gjërave para sa vlejnë, kur bëhet fjalë për gjërat materiale dhe çfarë dua të them. Në qoftë se fëmia është i përkëdhelur, është impulsiv dhe gërthet e vërtet për një gjë që nuk është çështje e jetesës apo e mirëqenies, atëre mundet që të sqarohet që kjo është përtej nevojave dhe pa i plotësuar çdo tek. Mendoj që mënyra se si ne i edukojmë fëmijët ka një problem, prandaj dhe unë e theksova dhe më përpara. Kur lidhemi me atë që ka të bëjë me çështjet e frenimit, sjelljet e frenuara, sjellje që ne si individ adult të jemi të aftë për të frenuar gjëra që nuk shkojnë. Modelet që ne marrim në fëmijëri, se sa jemi ndëshkuar kur kemi bërë një gabim apo se sa jemi inkurajuar kur kemi bërë një sjellje të mirë. Këto janë dy elementë që duhen patur parasysh dhe unë do sugjeroja që prindrit të jenë shumë të kujdesshëm në momentin kur ata ju ofrojnë fëmijëve të tyre gjëra shumë luksoze, të panevojshme, por që i bëjnë fëmijët të kuptojnë që unë mund të kem gjithçka. Sepse jeta është e gjatë dhe kur ata rriten sërish vazhdojnë me të njëjtën, sepse modelet e sjelljes krijohen në fëmijëri. Prandaj dhe unë jam kthyer disa herë fëmijërisë. Dhe brenda familjes ne e njohim secili njëri tjetrin. Çifti do kohën e vet për të rritur si çift, do durimin dhe do le të themi përkushtimin e nevojshëm, komunikimin e duhur për të rritur si çift. Për të rritur në kuptimin nuk rritet vetëm dashuria, por të rriten për ta mirë kuptuar njëri tjetrin, të kuptojnë se çfarë e bën të gëzuar dhe çfarë e prek gruan apo çfarë e bën burrin të gëzuar, të vlerësuar dhe çfarë e prek. Ne jemi unik si individ për te përgjithësimeve që unë edhe sot bëra dhe ne zakonisht bëjmë. Dhe ana psikologjike. Dhe secili duhet parë si një njësi unike, edhe brenda familjes. Ne jetojmë në një familje, kemi shumë të përbashkëta, por kemi edhe elementët ton individual, të cilët edhe brenda familjes duhen patur në konsideratë. Nuk mundet që fëmijët të trajtohen të gjithë në një model dhe nuk mundet që burri dhe gruaja ta trajtojnë njëri tjetrin si modele të ekzistuese. Jo, ata janë shumë unik, ne jemi unik dhe vëmendja për të trajtuar dhe vlerësuar me respekt individualitetin e secilit e bën edhe marrëdhënien më të fuqishme, më të fortë, më të qëndrueshme, për të përballuar edhe sfidat që ka jeta, edhe vështirësitë që ka jeta, edhe varfërinë, edhe papunësinë, edhe mungesën e një shtëpie. Këto janë jeta në fakt, të gjitha këto probleme së bashku, edhe momentet e lumtura. Falenderoj shumë jetona për gjitha këshillat e vlefshme që nuk janë kurrë të tepërta në lidhje me familjen, edhe që ishit me ne. Faleminderit dhe ju uroj një ditë të mbarë. Faleminderit. Në fakt, nëse familja juaj është mirë, jeni edhe ju mirë, kështu që ju japim mesazhin për të dhuruar sa më shumë dashuri. Faleminderit që na ndoqët, bashkë do të shihemi përsëri nesër.